Tre ushtarakët Gramoz Mulaj, Rustem Koqi dhe Gentian Zhurda, që u arestuan më 4 gusht për shpërdorim dhe tyre pas bulimit e 125 bimëve me kanabis, brëndër e partit në Zalher janë liruar nga qelia. Gjukata e apelit ka pranuar kërkesën e tyre për caktim masë e sigurie më të but, për ta u vendos arest në shtëpi. Më herët në seancën për caktimin e masës e sigurisë në shkall të parë, Tre ushtarakët mohuan akuzën duke pretenduar se kanë vënë në djeni e prorët për terenin e vështirë dhe se nuk kanë shpërdoruar dhe tyren pas i kanë 20 vite që e punojnë si ushtarak. Si pas dëshmisë së Gramoz Mulajt, bimet narkotike brënda repartit në Zalher ishin zbuluar nga vetë ushtarakët rreth një muaj pare se të zhvilloi operacioni i policisë. Referuar vendimit të zbardur të gjykatës që la fillimisht në burg tre ushtarakët, Mulaj, shefi i zbulimin ka të reguar se kontroli i fundit në repart ishte kryurë në datat 10 dhe 11 korik. Si pas ti, në vëndin e quajtur si për licheneve, ata ka në konstatuar disa bim narkotike. Mëtej Mulaj ka pëhuar se bashk me dy vartësit, Rustem Koqi dhe Gentian Zhurda, kishin konstatuar cënim të rethimit në më shumë pjesë të repartit. Për këtë konstatim, Gramoz Mulaj ka pretenduar se ja ka komunikuar me goj kolonel Petrit Dajlanit, por nuk ishte mbajtur proces verbal për shkeljen e perimetrit. Në gjendit e lirë, po për shpërdorim dhe janë vënë në hetim 4 ushtarak të tjerë, komandanti dhe zëvëndës komandanti repartit si dhe një specialist infrastrukturës bashk me magazinjerin e repartit. Pas bulimit të parcelës me kanabis në repartin e Zalherit, Ministri i Mbrojtjes urderoj lirimin nga dhe të 4 ushtarakve si dhe propozimin për lirim të 10 të tjerëve.